Përshëndetje teleshikues të nderuar, takohemi sërish edhe në një emision debativ kushtuar zgjedhjeve lokale të 15 tetorit. Sonte në studio kam të ftuar kandidatët për kryetar komune në komunën në vendbanimin Saraj, në komunën e Sarajit. Bëhet fjalë për një komunë në përbërje të qytetit të Shkupit dhe që numron rreth 36.000 banorë sipas statistikave të fundit, ndonse ky numër, kjo shifër shkon edhe më lart. Shtrihet në veri perëndim të qytetit të Shkupit, banorët e komunës së Sarajit kryesisht merren me bujqësi, një numër i tyre punon me tradicionalisht edhe në shtetet e Evropës perëndimore, ndërsa të tjerat merren me biznese të vogla. Sonte në studio kam të ftuar kandidatët e mundshëm për kryetar komune, zotin Sefedin Aliun nga Partia Demokratike Shqiptare, zotri Ekrem Alia nga Alianca për Shqiptarët, Bashkim Bakiu nga Lëvizja Besa dhe Blerim Bexheti nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në këtë debat televiziv. Atëherë, e fillojmë, pse u kandiduat? Cili është qëllimi, për çfarë morët një vendim në vetën tuaj për të kandiduar? Fillojmë nga ju, zotëri Sefedin. Po, e shof, edhe pse nuk më përmend në emrin, e shof që drejtonin nga unë. Ne si Parti Demokratike Shqiptare, e cila është në skenën politike gjatë kohë, çdo herë kemi marrë pjesë, dhe jemi pjesëmarrës në zgjedhjet, çdo cikël zgjedhor, udhësia si dhe shtabi normal, lokal, aty ku funksionojmë, të gjithë kemi lindur edhe jemi në Sarajas, organet prunë vendim që unë të jemë bartës i këti aktiviteti, pse? Kur jeton me një vend edhe shef kryesisht punët se nuk shkojnë si pas perceptimit tonë, ashtu si duhet, ku i marë parasysh kapacitetet një personale vetë, po dhe të ekipit, po dhe në konsultime më të gjera në rajon, në se cilën vendbanim, mora për sipër që të kandidojmë me të vetëmin qëllim që të ndryshojmë Sarajin. Saraj të jetë komunë me të gjitha vendbanimet të cilat janë, me gjithë kryesisht e kombinume logaritet Saraj si qendër urbane, kurse gjitha fshatrat tjera si rurale. Mendoj se Saraj edhe banorët e Sarajit meritojnë më mirë, meritojnë një jetë ekonomike, kulturore, sportive, zhvillimore, urbanistike, shpirtërore të themi, më të mirë se sa e kam pas njërë tani. Kemi një situatë ku konsiderojmë, mendojmë se është dështu gati se në çdo aspekt, ose të përdori fjalorin për të butë, nuk është bëhaq sa duhet, nuk janë shfrytzu resurset edhe kapacitetet, edhe njerëzore, edhe intelektuale, edhe profesionale, se me të vërtet ka potenciale Saraj. Unë me ekipin tim dhe me mbështetjen më të gjerë në vendbanimet të gjitha të Sarajit, mendoj se mund të ndryshojmë rënjësisht, kemi kapacitete të gjitha sferat, rënjësisht edhe të bëjmë Sarajin një qendër të cilat edhe e meritojnë banorët e Sarajit. Me ato kapacitete materiale, ekonomike, financiare, kadrovike... Do të flasim edhe për këtë pjesë, harrova të potencoj, sepse në çdo fjalim tuaj keni 2 minuta për prezentim. Një minut replik dhe një minut kundër replik. Atëherë vazhdojmë me zotrin Ekrem Alia, se pse ju morët këtë vendim? Thjesht, pse u kandiduat? Çfarë do t'i afroni Sarajit? Për në pyetjen pse jam kandiduar, janë shumë gjëra, shumë arsye, po këtë pyetje më direkt e lidh vetëm për dy gjëra kryesore. Vizioni im, si në punën private, si në qëllimet e punëve komunale që kanë rrjedhë deri tani në këto dy mandate, me përkrahjen e familjes dhe propozimin dhe dëshirën e flakt të kanë në përgjithësi të strukturës dhe degës së Sarajit të Aliansës për Shqiptarët, vendosa që të danë si përfaqe politike, me një qëllim të caktuar, jo për autoritet, jo për emër kryetar komune, por vetëm për një vizion që kam për të bërë një Saraj, më të mirë se ai që është deri sot. Atëherë, nëse nuk keni për këtë pjesë më shumë, kaloj fjalën te zotri Bashkim Bakiu. U kandidova dhe përgjigjem rreth kësaj ka dy elemente, aspektin individual, sepse unë dua Saraj, dhe dua edhe pjesën tjetër jetës time ta kaloj në Saraj.
nuk kam banesë në asë një vend tjetër dhe natyrisht se dua të jetoj aty. Dua që përvojën time 10 vjeçare në menaxhimin e projekteve të ndryshme në sektorin jo qeveritar dhe thithjen e fondacioneve të ndryshme, gjithë këtë bagazh profesional ta vënë në shfrytëzim në disponim për komunën e Sarajt dhe banorët e saj. Me Sarajt më lidhën aspekti akademik. Unë kam kryer shkencat politike drejtësinë në Shku, megjithatë kam kryer edhe një master, kam fituar një bursë nga Komisioni Evropian që ka qenë udhëtim studim në 4 vende të universitetet e Evropës me koordinim në Universitetin e Trentos që ka të bëj me zhvillim komparativ lokal në sferën e decentralizimit. Madje, edhe tema e studimit ka qenë mu komuna e Sarajt. Kjo është aspekti individual dhe gjithë këtë potencial, kapacitet, kontakte duhet i vënë në disponim për komunën e Sarajt. Aspekti tjetër është se gjithë shka në Sarajt shqetson. Duke filluar nga arsimi, duke filluar nga sporti, duke filluar nga zhvillimi ekonomik lokal, duke filluar nga ambienti, duke filluar nga çerdhet, infrastruktura, ujë i pishëm, kanalizimi, në konsultim me popullatën, në konsultim me grupet e biznesit, në konsultim me sektorin arsimit, me sportistët, vërejta se ka kjo popullatë tërvenasit kanë probleme. Aq më tepër për këtë argument e shton edhe anketat dhe ulumtime të ndryshme të cilat rezultojnë dhe tregojnë se 65%, mbi 65% të banorëve të komunës së Sarajt nuk të janë të kënaqur nga puna që bën komuna. Komuna e Sarajt radhitet e fundit në transparent, e fundit në investime në kokë banori dhe kjo në konsultim së pari me familjen dhe me këto me miq dhe me këto target grupa të cilat i potencova më dhan për krahjen edhe nga propozimet që i bëri subjekti që më propozoi, që të marrë guximin, të eliminojmë një jo profesionalizëm, të imponojmë me kandidat të ri, figurat të reja profesionale, që të i ofrojmë zgjidhje popullatës së komunës Sarajt për një jetë të re. Atër, zoti Bexheti, juve keni qenë edhe më herët në politikë, keni më gjatë në politikë, keni vendosur sërish të jeni numri një i komunës së Sarajt. Si doli kjo kandidaturë, pse për... Është vërtet, pas një periude që kam barë disa funksione, në me dhenë, si bas prej Sarajt djerë, jam zgjedhur deputet, vitin 2009, kryetar komune, kunder preva mandatin, pas taj kalova ministri drejtsis, dhe pas një periude si që afrëshin zgjedhjet, shumë shok, miq, dashamir, të sferave të ndryshme, kulturore, sportive, arsimore, të biznesit, konsultim shumë më gjatë, strukturave partijake, të miqve, të familjes e kështu me radhë. Pas një ulumtimi që bëra, unë është vërtet që jam mirënjohës për mbështetjen që kam marrë nga banorët e komunës Sarajt, po gjithashtu me shumë mburje edhe angazhimin tim që kum bo për ndryshimin e Sarajt, pranova që të vazhdoj të shërbej qytetarëve të komunës Sarajt, pranova që të shërbej qytetarëve për një jetë, për një zhvillim më të mirë, të japë kontributin, si në aspektin e dijes, po edhe të përvojës, që gjithë zbashku të vazhdojmë të ndryshojmë Sarajt me hapa edhe më të shpejt, dhe të bëjmë Sarajt konkurente me komunat tjera në kuadrë qytetit Shkupit. Jemi në drejtim të duhur, jemi në hap të mirë, po sigurisht që ndaj bindje që ka ardhë koha dhe momenti që me hapa pak edhe më të përshpejtum dhe unë personalisht, ekipi për krasit, kemi kapacitetin, kemi dijen, kemi guximin dhe ndaj bindje në fort se dhe adalim. Dhe se nuk do i shgënjejmë qytetarët e komunës Sarajt, po do i bëjmë të mburën me të arriturat tona. Atëherë kalojmë në pyetjen e cila është drejt për drejt me interes për qytetarët, kalojmë në Thelb. Në komunën e Sarajt, ajo që karakterizon komunën e Sarajt nga komunat e tjera, është janë resurset natyrore. Në komunën e Sarajt kemi liçenin Treska, kemi qendrën rekreative sportive, kemi grykën e Matkës dhe shumë monumente tjera historike nga e kaluara. Ku janë shpenzuar parat, ku do të shpenzohen parat, cili është programi juaj, çfarë do të bëni për infrastrukturën, për të përmirësuar jetën dhe cilësinë e qytetarit të komunës së Sarajt. Ajo që çfarë parashikoni në programin tuaj, sigurisht e qytetarët do të kenë dëshirë ta dëgjojnë, çfarë do të ofroni për infrastrukturë. E fillojmë sërish nga ju, zotri Seferin.
Falënderit. Unë isha bashkë me ekipin tim të Partisë Demokratike Shqiptare dhe shtabit, ndër të parët që përpiluam programin dhe programi është bërë publik. Atë që parashofëm, atë që premtojmë dhe atë që do ta realizojmë. Po që se e marim, votën e votusve të Sarajës. Në fillim përmendet resurset të cilët i ka komuna si organizatë teritoriale, përmendet grykën e matkës, kanjonin e matkës. Jashtu që edhe cili është edhe përdorët për rekreim dhe të qytetit në përgjithësi, po dhe më gjërë. Përmendet edhe qendra rekreative të liçenit Treska edhe qendrën rekreative Saraj, të cilët të gjithë e dim se çfarë ishin edhe çfarë janë sot. Që mos të dalë këtu se kryesisht kur bisedohet sulmohet pozita, mirë po objektivisht është ka pas mundësi të bëhet më tepër. Jo profesionalizmi, jo transparenca, jo shfrytëzimi i resurseve që i ka Saraja dhe më gjërë, ka sjell deri atit që ne të kemi matkën bërloka, të kemi liçenin Treske i cili nuk funksiono, të kemi qendrën rekreativo sportive Saraj e cila është shëndrur në gjithë shka jo në rekrejt, ne kemi program të saktë, të thukt, me të gjitha parametrat se si dhe t'ja dalim edhe si dhe t'i bëjmë në shërbim të qytetarëve të Sarajt për këto tre vend dhe si dhe t'a bëjmë për gjithë Shkupin. Se Sarajnë dhe të tjera të shumë dhe edhe si pas ligjit pjesë e komunave, një komun e komunave të tjera të qytetit Shkupin. Qartë. Çështjet që i kemi para pa, është rregullimi, nëse flasim për programet, koha është e shkurt, rregullimin e lumit, shtratit të lumit Vardar, shtratit të lumit Treska, rregullimin dhe pastrimin e mbeturinave Sparua dhe të qasemi punës në mënyrë profesionale, sikur që i njeh koha e bashkohore, ti vëmë edhe të ketë hije secili që do të hijë në Saraj. Jo ato që do të jetojnë aty, por ato që do të futen, të kalojnë, të jetën me ranki për një Saraj të bukur, të eshëm, ashtu sikur që i ka hije një qendre urbane, aq më tepër krye qendre sikur që është Shkupi. Shkupi është pjesë, Saraj është pjesë e Shkupit. O zotëri Ekremalia, Saraj është pjesë, është në kuadër të qytetit të Shkupit, është komunë që bën pjesë në kuadër të qytetit të Shkupit dhe pushtetin e ndan me qytetin e Shkupit. Çfarë ju parashikoni në programin tuaj? Duke ditur se në infrastruktur bëjnë pjesë shumë segmente të cilat kërkojnë përkushtim. Po, është ashtu, për fat të keq, ashtu e ekziston vetëm në metodën e të shkruarit e jo në veprimtari. Për arsye se segmenti si infrastruktur për çdo vend është vend kyç për banorët e asaj komune, konkretisht të komunës së Sarajit. Punët që janë bërë, knasia është në minimum, edhe ato që janë bërë në Saraj, duke nisur nga shumë segmente, por gjithëherë premtimet janë në maksimum, dërsa veprimet janë në minimum. Pak më pare, cekat të bëtë pyetjen ku ka shkuar buxheti dhe ku do të shkon buxheti jashëm. Sigurisht. Për buxhetin ku ka shkuar do të di udhëheqësia me kryetarin e këti mandati që e përfundon tash. Nësa ku do të shkon në të ardhmen, do të ketë për bazë dhe për sipër, a e kryetarë që do të jetë në atë komunë, nëse unë kam besimin, unë do të veproj me atë buxhet mënyrë më racionale edhe pikë për pikë si pas asaj që do të hapë, themi, atë punën edhe planin e punës ime si kryetarë komune, që të jetë investimi me vend, i saktë dhe precisë. Të janë tri gjërat karakteristike që i karakterizojnë parimet e mija nëse marë këtë post për të punuar dhe udhëhequr komunën e Sarajit. Do të kisha shpalosur vetëm dy gjërat që janë shumë interesante që e shoh se jo të themi mandate, dy mandatet e kaluara që është cek ndonjëherë, po as tash nuk e shikoj se shpesh pikat që dalin në program, projekte apo platforma përputhen, janë të njëjtë, është ai halli i banorëve komunës së Sarajit. I njëjti hall është, po duhet të veprohet edhe të mos ketë ai hall dhe të zvoglohet më shumë se përndryshe sa për të shkruar pika dhe plan, kemi kapacitet të madh. Megjithatë, do të kisha shpalos vetëm kjo që është shumë kyçe. Hapja e rrugës prej Gërçesit deri në fshatin Satapetk dhe Çiflik, që ajo pjesë ato dy vendbanime janë ndarë prej shqiptarëve.
Pse ti ndajmë, pse ti lëmë bazdore, pse të mos kemi ne një mundësi të tillë që të paktën të lidhme me një vend gjakut të kalon dhe të bashkëngjitet në shqiptar. Do të keni mundësi, sigurisht mund të kërkoni edhe replika dhe kundër replika të shfrytëzoni kohën për të qartësuar me publikun. Atëherë zoti Bakiu, çfarë keni në prioritet në programin tuaj? Programi jon ngërshëtohet në konsultim me grupeve të ndryshme të interesit, duke nisur nga sektori i biznesit, sportistët, ambientalistët, arsimtarët, pensionistët, mjekët dhe gjithë grupet e interesit dhe që janë në kompetencë të pushtetit lokal. Njështu, janë konsultuar edhe banorët e komunës së Sarajt, sepse dalojnë halët problemet e tyre që nga dalja e shtëpisë deri në rekreacion, shëtitje, apo kalim në një vend të punës. Unë jam i bindur, se po ta marë mandatin, më nuk do të flitet për ujë, kanalizim, pastërti dhe problemet të ndriçimit të cilat sot e kësaj dite janë halle dhe problemet të banorëve të komunës Sarajt, edhe pse jemi në shekullin 21. Në komunën e Sarajt ekziston burimi që furnizon me ujë deri në Valesë, kurse fatkeqësisht disa vendbanime nuk kanë ujë të mjaftueshëm, kurse disa as pak nuk ka. Është turp që sot në program të kemi ujnë, por unë garantoj se më në zgjedhjet tjera nuk do të jetë kjo pjesë e programit. Në aspektin e zhvillimit ekonomik lokal, do të bashkëpunojmë me biznesin, do të krijojmë trup konsultativ dhe bashkarisht me qytetarët, me këshillin komunal, do të përpilojmë plane për zhvillimin ekonomik lokal, hapsira dhe zona të lira ekonomike, ku biznesi, bashkarish me biznesi i vogël dhe biznesi i mesëm, ne si komunë do të jemi asistent, ndim për të kontribuar në zhvillimin ekonomik lokal. Do bëjmë përmirësimin e infrastrukturës arsimore, hapja në çerdheve në proporcion me numrin e fëmijëve, përmirësimin e infrastrukturës arsimore, se ka ende shkollat të cilat janë në kushte të mjerueshme, transport të rregullt për gjithë nxënësit, pavarësisht se në cilën territor të komunës së Sarajt gjinte, se dhe gjitha sferat ngritjen e cilësisë së arsimit. Nuk duhet të ketë punësime partiale, por veçmas edhe për arsimin dhe infrastrukturën arsimore. Në aspektin tjetër, pasuritë natyrore, siç janë liçeni Treska, Matka dhe qendra rekreative Sarajt do të promovohen, duke i shfrytzuar kontaktet që i kemi në panojre të ndryshme për të tërhequr investime direkte dhe rritjen e vendeve të punës, si dhe në aspektin e sportit, merimetim infrastrukturës sportive, tereneve sportive, krijimin e kushteve për futbollistë për shkak se kemi talente të ndryshme me të cilat krenohemi në botë me rezultate të tjera, por janë në kushte të mjerueshme, nuk ka fusha për atletik, nuk ka fusha të ndryshme të sportit. Do të keni mundësi sërish të fjalimin tuaj. Atëherë kalem të zoti Berin Bexheti, në kuadër të komunës së Sarajt ka 23 vendbanime. Ku do të fokusoni angazhimin tuaj nëse merrni mandatin për kryetar? Angazhimi im do të jetë i gjithanshëm, dhe në konform vizionit politikave të bashkimit demokratik për integrim që komuna e Sarajt jetë gjysëm urbane, gjysëm rurale. Për këtë mandat planifikojmë projektimin dhe në që do e pëjmë premtim publik edhe në konventën lokale që do e pëjmë, projektimin e projektit për shtëpi kulture, pas regullimit të disa çështjeve ku tani më kemi sal, shesh, shkollë të mesme, kështu me radhë, ku aty do ketë mundësi dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës dhe fondet ndryshme, qoftë me bashkëpunim ndërkufitar apo fondeve ndryshme, që të vim edhe të realizimi i ndërtimit shtëpisë kulturës, pasi që do kontribuon shumë për kultivimin e jetës të sferave të ndryshme të qytetarëve të komunës Sarajt. Poliklinika gjithashtu është me vendim të qeverisë që do fillon në vitin 2018, ku administrata komunale deri tanishme me kryetarin kanë dajtë edhe parcelën konform ligjeve dhe duhet të fillon ndërtimin vitin 2018. Qerdhja në pjesën e Kondovës gjithashtu është ndër prioritetet taksative. Në arsimin fillor do vazhdojmë me mirëmbajtjen. Një ndër kërkesat shumë të rëndësishme është edhe banorve shqiptar të Lubinit që të kenë paralelet në Lubi, pasi që në mandatin tim e përfundum për pjesën e boshnjakve, gjithashtu në basi informacioneve që i kam, ka tokë shtetërore konform ligjit për menaxhim me tokën shtetërore,
edhe ai hulumtim është u bërë dhe ne zotohemi nëse plotëson gjitha kushtet që edhe atë pjesë të problematikës do e zgjidhim në segmentin e arsimit fillor, do me thënë do të ndërtojmë një objekt për nxënësit shqiptarë në Lubin dhe kuptohet do vazhdojmë me pjesët tjera që janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e të vikend turizmit. Liçeni Tres ka veçoshmë në menaxhim të komunës Saraj që nga mandati i kaluam dhe tani ka nisë procedura për shpallje të zonës lirë turistike ku ka kompani të jashtme të interesuara dhe po nuk ka problem, do e përfundojmë dhe do vazhdojmë me debat. Domethënë kemi një projekt program që duket ambicios, po është real i realizueshëm dhe ne konsiderojmë unë dhe gjithë tjerët që janë të angazhuar për marrjet kësaj përgjegjësie në bashkëpunim edhe me pushtetin qendror që ne do dalim dhe do realizojmë dhe komunën e Saraj do e bëjmë ashtu siç është e projektuar që të jetë pjesë e qytetit Shkupit nga vet lideri i një partisë, zoti Ali Ahmet. Atë të shplikë, replikë? Po, se u përmendë disa programe për nga kunder kandidati, për këtë mandat zgjedhor, me za duhet të potencaj se une jam marrë me sferën e hulumtimeve dhe di shumë mirë edhe pjesën e programit të premtimeve të kandidat, në fakt, kryetarit e komunës aktual. Shumica që i përmendi kanë qenë edhe pjesë e programit para prak, me gjithat fatkeqësisht nuk janë realizuar, dhe vetëm se reciklon si premtime, me gjithat nuk ka pas me sigurin dhe një qasje jo serios ose kapacitet jo profesional për të realizuar. Duke nisur edhe nga premtimi i liçenit Treska, edhe premtimi i poliklinikës, edhe në vendbanimin Lubin për të hapur një shkollë për grup klasor. Sa për informacion, për shkak se njof shumë mirë, janë uzurpuar të gjithat pronat shtetërore dhe nuk ka. Me gjithat me mandatin tim, sigurisht edhe jo do të bëhet. Kemi një qasje jo profesionale, për shkak se mos shkojmë me punët edhe ma të mëdha, neve në dalon nga komunat tjera dhe stacionet e autobuseve. A që janë të mjerushme, që sot dalish në Tejurës, në komunën e Gjoshe Petrovit, ndryshon, më thë një retorik, që realisht në të shtë proporcioni, ose statusi i komunës, jëmë barazje qytetit në kuadrë të qytetit Shkupit, por kjo thjesh ka munguar në një kërkes, ose një pun pak më serios. Atër, zoti, vjerim, do të kundër përgjigjini, apo po prisni edhe replikën e zotit? Po, dhe të urdhënon. Ajde, urdhënoni, pastaj. Programin të cilën unë e përmenda i është ambicioze dhe dhëta realizojmë. Kërkoni fjallim, apo është dhëta realizojmë? Jo, du të këthejmë aty ndërlidhëm me replikën të cilën du të ja... Oke, në regë, nësështë replikur, nësështë është fjallim? Blerimi ka pas shansën të ishte njerë para prakisht kryetar komune. Partia e ti edhe sot menagjon me komune. 8 vjetë. Edhe sa vjetë duhet që të ndërdojat shkolla që është gjekë para 3-4 vjetëve në rashqe. Ku mësojnë ato fëmi? Për shumë gjana tjera, në letër, faktë është që mund vjenë, mirë po, mendojmë se mungon dëshira edhe si kur e kanë marrë një komoditet bashkimit demokratik i për integrim, se dhe asë gjamës me punu një dhe të fitoj. Mendoj se populata veç është, themashtu, i ka kuptu punët, nuk ka ma pranimet e shantajimeve të tila, dhe logaritim seriosisht se dhe të miret me premtimet serioze dhe me 15 dhe atë për votën ati ku duhet. Premtimet dhe realizime janë ditë që është i ndryshme. Atën, edhe një replikë, atën, do të përgjigjeni në fundë, zotëri. Nëse imbarmen. Do të tëtë, vetëm këto dy gjëra kam dëshirë që ti potencoj. Për gjatë fyre dy mandateve, qendra rekreative Saraj dhe liçeni Treska kanë pësuar dëme katastrofale për këto dy mandate. Edhe tash në këtë mandat, në program të uaj, thone se do të bëjnë diçka mrekullira me këto dy qendra. Val, si e komenton këta? Fjalla për ju, zotëri. Për korektes, po do përdori një fjallë populore që thënë që gjuha nuk ka kocë dhe mund të folje që ka të donë. Ajo nuk vlenë për kundër kandidatët e mi, po vlenë për gjithë dhe për mua dhe për gjithë shka dhe jam i vetëdijshëm për këtë. Po për ndonjonin edhe pse jo që të vleje. Liçeni Treska ka qenë në menaxhim të qytetit të Shkupit. Me qeverisjen e BDI-së që është kthej komunës Saraj dhe me gjithate të gjithë e tim që do ko për
hartimin për pilimin e një projekti që duhet të ketë edhe investitorët interesum konform ligjeve ekzistuese në Republikën e Maqedonisë. Iniciativa me shkrim vetëm ka kaluar në Ministrinë e Ekonomisë, Ministria e Ekonomisë me siguri unë nuk i di dinamikën e atjeshme, ka përgatitur materialin dhe është në prag të shpalljes zonë e lirë turistike. Në Republikën e Maqedonisë ekzistojnë disa zona të mlejoni pak më tepër kohë. Po, se kishte tre kundër replika, në fakt do të ishin tre kundër replika, urdhani. Edhe një minutë zonja. Edhe kjo është mënyra, rruga se si do e bë. Pasi që morin kompetencë komuna e Sarajt, është punu në miratimin e planit urbanistik dhe konform interesimeve të investitorëve. Kjo është njëri segment, i dyti segment i zhvillimit më të tjeshëm është ku njihet si vendi ish kazermës së ushtrisë me kërkesë të komunës, do është në programin tim që të kërkohet zgjerimi i vikend zonës, që të mund të rregullohet, urbanizohet dhe që të mund të ketë frekvencë më normale dhe të shtohen vizitorët në kanjonin e Matkës dhe gjithashtu në bashkëpunim edhe me Komitetin Olimpik, me drejtorit të ndryshme, institucionet ndryshme, edhe ati ka të interesum për regullimin e parkut. Qytetarët jënë të vendishëm se gjitha çështjet nuk krihen për një mandat. Dhe në mandatet e kalume ne kemi bo programe reale dhe kemi bo premtim. Nuk kam bet vend banim pa me u lidh që të mund të komunikon nër me dveti, po jo vetëm në për arterjet kryesore. Saraj gati nuk ka, se ka qenë i pak analizum, gati se i tëri është i kanalizum. Lubini gjithashtu është në proces përfundimit dhe shumë vendbanime tjera dhe për gjithë shka do një hartim projekteve që Komuna e Sarajt i ka, unë kam ekip që i bën gjitha ato dhe unë uroj gjithë kandidatve që të shpalosin programin e vetë, ne kemi bindjen se kemi program më të mirë, kemi ekip më të mirë, dhe besoj që bashkarisht do ja dalim. Bashkarisht do të vazhdojmë me shpalosjen e programit, tani do të ndalim me mirëqenja sociale. Ta realizojmë. Banorët e Sarajit, ata 36.000 banor, apo rreth 40.000, siç thuhet, sepse nuk ka pasur regjistrim që nga viti 2002, presin një mirëqenje më të mirë sociale, presin ngritjen e standardit jetësor. Si do ta përshtatni komunën për të thith investimet e huaja? Sepse dihet, komuna e Sarajit, banorët e komunës e Sarajit merren me biznes të vogël, me tregti të vogël, të mesëm, si do t'ja dilni, si do të krijoni kushte për të rritë numrin e të punësuarve dhe të krijoni një mirëqenje më të mirë sociale për banorët e Sarajit. Urdhoni zoti. Ne edhe në programe kemi para pa, duke zhvilluar pjesët të cilët thithin edhe rritjen, thithin investime të brendshme edhe nga jashtë, do të bëjmë urbanizimin e asoj zone, duke ruajtur normal edhe tokën bujqësore, ku dhe të mund të ndërtohen objektet të cilët shërbyse, kërësisht ku dhe të mund të zhvillon biznes e familjar. Ndërtë të tjerat kemë pas kontakte dhe me njerës nga Saraj, të cilët janë jashtë dhe janë biznesmen, nuk du në sot që ti zbuloj, të cilët janë të interesum. Edhe ne dhe të bëjmë të shmos edhe me pushtetin qëndror, që tja u lehtësojmë edhe kushti kryesor dhe tjetë. Jo sa pare dhe ja marë matin e tal, po sa dhe të bëjnë punësime. Kushti, kriteri kryesor, 1 euro për meter katëror, si kur që është me shtetin, ku kemi toka shtetërore, dhe të japim vetëm në bazë të numërit të cilët ato dhe të punësojnë nga Saraj. Mirëqenjen sociale dhe në aspektin teknik edhe organizativ dhe të regulojnë. Dhe administrata komunale do të jetë jo në përzyra, për do të jetë jashtë. Edhe shërbimet sociale do të kërkojmë edhe do të abojmë një zyrë nga Shkupit të zhvendoset në Saraj. Saraj ka, si pas hapsirës edhe banorve, të temin krasim me një komunë, shemu të amarim Shtipit, i cili kishte thithje financiare të vetët edhe nga shteti, për kogu banori vitin e kaluar, si pas birdit, dikull të 1.000 euro, ne kemi në Saraj 7 euro, dhe thot del prap blerimi, thot se ne jepim dhe 4 tjera dhe të bëjmë ata. Aqë më tepër është zhgënjimi edhe të Sarajasit, se edhe blerimi vetë, për dhe struktura që aje përfaqëson, janë pushtet, do të të kanë edhe pushtetin lokale dhe atë, nuk kanë bëgjë, sa duhet, do të bëjnë sot. Para mendoni, të unë pushtetin që në rolë që do të bëjnë. Kemi program të mirë fillt për zhvillim lokal të komunës, edhe me njerës
potencialin ton nga vendbanimet tona, po edhe nga jashtë, do t'ja mësojmë edhe t'jemi në shërbim të atyre që thithin investime. Edhe nga investorët e mbreshëm, edhe të jashtëm, që të hapen sa më tepër vende të reja tona. Do t'ju lutem të ti përmbajemi kohës në mënyrë që blerimi dy herë ka një minutë. Kishte tre, jo, nuk kishte që dy herë nga një minutë, kishte tre replika. Duheshte të ketë 3 minuta. Vazhdojmë me zotri Ekrem Alin. Atëherë ju çfarë do të ofroni për banorët e Sarajit? Sa i përket mirëqenies sociale, edhe në këtë segment gjejmë ashtu siç është, themi jo kaotike, fal asaj që vetë banorët e Sarajit kanë ndërmarrë masa që të mos jenë në atë krizën sociale, krizën ekonomike. Mirë po, nuk mund të themi se në atë masë banorësh, me një numër, themi 36.000 deri 40.000 banorë, nuk ka raste sociale. Edhe është shumë e vërtetë se për mirëqenien sociale mund të ndaj në, nga, themi një pike e planit punësime, mund të ndaj në dy pika se investimet e jashtme janë njëndër kryesoret, por duhet të din kush me këtë kontakton dhe kush si t'i shfryzon. Atë përvojë kam unë mbi 25 vjetë, që veproj me shtetet perëndimore, biznesin që e bëj po ashtu me bashkullimin e tyre, edhe jam mase i sigur se donacionet që do të vinë nga jashtë, do të ndrisin edhe do të shëndrisin shumë gjëra që janë në errësirë, nga i kuptim. Ndërsa, pjesa sociale, edhe kjo është një pikë nga fushata e planit punësime, që nuk është morale, nuk është njerëzore që ne rinin, fëmit, t'i lanë, themi në ato dy pika, si në fushën në Saraj, parkun e Saraj të Mleqen, të konzumojnë gjëra alkoholike, drogë, gjëra që në tako neve, atë mos bëjmë angazhimin e tyre, themi, për punë sportive, apo përkrami për vendimin, apo pjesëmarrjen e tyre në çdo aktivitet që do të mund të bënë komuna e Sarajit. Për ndryshe, ku mbetën njerëzit që janë jetima? Ku mbetën njerëzit që janë skamnor? Ku mbetën njerëzit e lovës që kanë lënë pa krye familjar? Kush për ato angazhohet? Kjo është një gjë që në këtë mënyrë duhet permanent të mirëmi me situatën e mirëqenies sociale. Faleminderit. Zoti Bakir, fjala për ju. Do të shfrytëzojmë gjitha kapacitetet që i kemi, edhe njerëzore, edhe kapitalin natyror. Do të shfrytëzojmë edhe kapacitetet njerëzore që nuk janë brenda partisë, por janë, të cilat nuk janë shfrytëzuar, a janë banorë të komunës Saraj. Pasuritë natyrore do të promovohen në gjitha panajiret ndërkombëtare, natyrisht kontaktet që i kemi do t'i promovojmë, përparësi që i kemi edhe kapacitetet të folurit gjuhë të ndryshme, anglisht, italisht, dhe kështu me radhë, do t'i shfrytëzojmë që të komunikojmë në gjitha vendet ku ka potencial për investim. Po para se të shkojmë atje, ne duhet të sigurojmë kushtet e mjaftueshme, të sigurta brenda vendit, brenda komunës, për të qenë më faqebardh para atyre. Si do të ndodhë kjo? Do të ofrojmë komunikim me biznesin, në sektorin e biznesit. Në komunën e Sarajit janë 10 kompani të cilat janë më të suksesshme në Republikën e Maqedonisë. Në top 10. Në fakt në top 100. Do të ofrohet partneritet publiko-privat me ato. Përshkak se në diskutim, kam arritur në konkluzion se edhe ato kanë ide briljante, ide fenomenale, me gjithat nga kaosi që u ka kryuar për moment nga keq menaxhimi i komunës, më shumë u kryojmë të lashe se sa undimojmë. Me bizneset e vogla dhe të mesme do të ofrojmë asistent, do të kryojmë zyre të përsatshme për të themeluar bizneset, bursat të ndryshme për të iniciuar biznes, si dhe asistencë në koordinim me pushtetin qendror dhe qytetin e Shkupit, me të vetëm një qëllim për të arritur në mirëqenje më të mirë dhe një qëndrueshmëri në sferën e biznesit. Do të investohet edhe në rrugë, do të bëhen plane urbanistike detale dhe generale të cilat do të jenë aplikative. Megjithatë paraprakisht të informohet, tu i sigurohet një lloj infrastrukture e cila do të jetë praktikisht atraktive për biznesin dhe kështu me radhë. Në aspektin e bujqësisë, fatkeqësisht
komuna e Sarajt është zero në shfrytëzimin e fondeve i partë. Do të ndihmojmë, do të asistojmë edhe në regjistrimin e bujqve, të cilat janë sidomos në zonat e Kërçesit dhe Krushopekut, dhe në Rashe dhe Svilare, të cilat do të regjistrohen, do të ndihmojnë dhe do të shfrytëzojnë fonde nga IPART dhe fonde të ndryshme, si dhe subvencionat, të cilat fatkeqësisht ndoshta për shkak të neglizhencës dhe lidhjes qytetar pushtet qendror nuk janë shfrytëzuar. Atëherë zoti Bexheti, për një mirëqenie më të mirë sociale, është punu deri tani dhe tani normalisht pas krimit hapsirave ne planifikojmë dhe si premtim si zotim zgjodhor kemi sigurimin e 7 zyrave për 7 institucione që janë pjesë e përditshme e qytetarit, do më thënë të agjensionit për punësim të punës dhe të politikës sociale për pjesën e ndimave sociale dhe kategorive tjera, zyre për bujqësi, të fondit shëndetësisë, e kështu me radhë. Në pjesën e mirëqenjes sociale është shumë e rëndësishme që të krijojmë kushte me punën tonë, me angazhimin tonë, që të ketë hapësirë rinia që mos merë rrugën e Margatës apo diku tjetër, po konform planeve urbanistike që jenë punu deri tani, që në fillim të mandatit të rritë komunës, planifikohet nga investitorët privat, do me dhënë jashtë pjesës liqenit që përmenda që dhe jetë atrakcion regional, jo për Sarajnë dhe Shkupin dhe për Maqërin, po regional, dhe interesimi është nga investitor shumë serios, dhe është në procedurë e sipër, vetëm nga investitorët vendas që jënë të interesum, që kanë shpre sferë interesi, pritet që të investohet diku mbi 10 milion euro në pjesën e zonës industriale të Sarajt, dhe gjithashtu mbas interesit më të madh që është kriju, planifikojmë atë zonë të zgjanojmë edhe nga pjesa e Kondovës, pasi që ka kapacitete mbi gjitha vendore, po gjithsesi në bashkëpunim edhe me biznes partnerët e vetë ka janë, dhe kjo na jep një projekcion që realisht për mandatin 4 vjeçar kuptohet pas përfundimit punimeve, do ketë prej këtyre investimeve minimum 2000 vende pune që parashihet si cikël zinxhiror i gjithë këtyreve, dhe kuptohet në fund për lejoni që gjithashtu si projekt shumë atraktiv që është, në fillim të mandatit do të nxirret në ankat publik edhe projekti për ndërtimin e lagjes elitare, projekti i cili është i përfunduar, i cili ka mbet vetëm për shitje, ku do të ketë 140 shtëpi banimi në atë lagje elitare. Atëherë, do të kalojmë në një segment shumë të rëndësishëm për zhvillimin e shoqërisë dhe sigurisht që ajo është arsimi, infrastruktura arsimore, cilësia në arsim, për shkak se është përgjegjësi e pushtetit komunal, e pushtetit vendor që të krijojë kushte për zhvillimin e një arsimi sa më cilësor. Sërish fjala për ju zoti Seferin. Çfarë do të bëni këtë drejtim? Ne kemi të përpiluar prapë se me përdorit çdo herë programin të cilin e kemi bërë me ekipin. Sigurisht se mbi bazën e programit të ju do të kërkoni në mënyrë taksative. Do të bëjmë gjithçka që është më mirë se sot. Nuk na duhet periudhë bile edhe pushteti qendror, sikur që e ka sot Bashkimi Demokratik për Integrim. Sot e 8 vjet, do të bëjmë më shumë. Çfarë do të bëjmë? Shkollën në Rashë do ta ndërtojmë, nuk e lëm të kallat, ashtu edhe fëmijët të jesën të punë. Do të bëjmë vetësimin e shkollave të cilës si pas ligjit i plëcojnë kushtet. Do të bëjmë depolitizimin. Jam e vendosur që arsimtarët dhe prindit vetë bëjnë për zgjedhjen si pas konform ligjit edhe të udhësive të veta edhe arsimtarë. Nuk do të ketë arsimtarë të punësuar militant partijak edhe të pa arsimuar si kur që i kërkon ligjit. Nuk do të ketë shkolla të cilët dhe t'jenë toaletet si kur që janë sot, shkollat filore. Nuk do t'ketë shkolla të cilët nuk do t'kenë higjienën në nivel dhe nuk do t'ketë shkolla ku mbarvajtja e procesit edukativ arsimor nuk do t'jetë ashtu si duhet. Do të bëjmë çmos të rritjet të nivelit të arsimimit të mesme. Do të bëjmë shkollën e mesme që është 15 vjetë që premtohet shqyqirë zotit u bo, mirë po edhe ambienti për rrëthe për qarkë
ti përnjaj një arsimimi, një vatër arsimore të nivelit pak më të lartë. Jo të bëjmë katundarizimin, në thojzat arsimimit, që është edhe tendensë në përgjithësitë në Shqipëri. Me një fjalë, kemi resurse, do t'i shfrytëzojmë të gjitha të resurse. Nuk jemi 49-ta. Ndër të tjerat, unë shqip edhe vetë, edhe printin i kam mësuar. Vatra arsimit ka qenë shanti rashqe, ku sot për fat të keq është një godinë e shkollës e cila është ndërtuar në mas luftës ditë botërore ose mes dy luftëve, është kallë dhe është mëkat mos të bëhet. Kemi shkolla të cilët mësojnë në kushte jashtëzakonisht rënda, me shumë nxënës, me arsimtarë jo adekuatë. Depolitizimin e arsimimit definitivisht edhe të punojnë punën ato që janë më profesionist, më të thirrur. E that zoti Aliu, atëherë zoti Ekrem, çfarë do të bëni në këtë drejtim? Po, këtë drejtim. Është më mirë të përqendroheni në atë se çfarë do të bëni, se si është. Ndoshta më mirë kanë dëshirë qytetarët të dëgjojnë se si. Si do të jetë? Është vërtet dhe oferta shumë mbase decid në këtë pyetje, megjithëse kjo më direkt më prek mua për arsye se të kaluarën jam marrë dhe kam punuar në arsim. Megjithatë, kultura dhe arsimi kanë një diapazon shumë më gjerë. Atë që dua unë të ketë Saraj sot në segmentin e kulturës, jo që mungon kultura, bukvalisht nga fjala, por aktivitetet kulturore mungojnë. Gjitha ato mundësit e rinis mungojnë, që mund të miren në kuptimin e aktivitetet e ndryshme, themi ndash shoqatave kulturore, artistike, do të ndalim edhe në kulturë, mos ju ndërhiq. Me gjitha të vetëm 2-3 fjallë dhe isha të thëmë nga kjo punë. Mirë po, ajo që e thanë edhe parafolësi pak më herët, në kam bytë politizimin në për shkolla dhe në pikpave të arsimit. Kjo do tjetë pika e parë që depolitizimi i vetë arsimtarve edhe një piesë e politikës që shkutë edhe në për nëzans, kusështë as pak të bëjë me nëzansit kjo gjë, kjo punë, në vend se të miret me arsim edhe me një dituri të shëndosh. Se nivelli i diturisë në shkolla tonë në Saraj kara shumë në krasime gjeneratët të themi para një dekatë apo më tepër. Arsyeja apo rezultatet i kujtë është kjo? I angazhimit të arsimtarve të shëndosh apo i politikës që është tentuar të futet në për shkolla? Një, e dyta, strukturat apo themi infrastruktura e shkolla. Sa vite me radhë përmendin këto gjëra? Unë duhet të jem njëri konkret që do të garantoj në atë mundësin që ka komuna me budget që do të ketë, që të përmësohë struktura e vetë shkollës apo e qelës që kanë betë pa ndërtu apo që duhet të ndërtojnë edhe ajo që e përmenë që saher sefa që shkolla është djegur dhe nuk është reguluar. Me gjithse këtu probleme kemi mjaftë në vendë banimit dhe vetë komunën e Sarajit. Dakord, zoti Bakiu. E përmendi se Fedin Aliu rastin e Raqës dhe me kushtet të mirë ushme shkolla, unë jam me prejardhje nga i fshat dhe jetoj në Saraj. Rjedh nga një familje që ka mbi 30 arsimtar, të cilët 40 vjet, 42 vjet të jetës të tyre, ja kanë përshkurstuar arsimit. Disa edhe për tyre ende ushtrojnë funksionin dhe tyre në arsimtar. I takoj asaj gjenerate e cila para 20 viteve nga komuna e Sarajt mirëshin pjesë në gara edhe rajonale, për edhe shtetërore. Dhe natërish, sukseset ishin të mjaftueshme. Sukseset ishin të larta. Sot fatkecish mungojnë rezultatet e tyre, si rezultat i cilësisë arsimit. Rezultatet e PISA-s të regojnë se ne si vend jemi të fundit në cilësinë arsimit. Dhe kjo ka ndodhë përshka këtë nepotizmit, punësimeve partijake, punësimeve jo cilësore, thjesht për të knaqur një aktivist partijak dhe jo në baza kritere të profesionalizmit, në baza të vullnetit me të vërtet për të ushtruar funksionin e një arsimtari. Mos flasë për emërimet e drejtorve e kështu me radhë. Kemi një infrastruktur në disa vendbanime të cilat nuk mësot në shekullin 21. Nuk kemi transport për shumicën e nxënësve të cilat të thojnë në vendbanime më të largëta, për të cilat përgjegjësa është komuna. Nuk kemi siguri për nxënësit. Gjofse vizitoni shkollën dituria në Saraj, si dhe shkollën që janë në rrugët kryesore, në Arnaqi dhe në disa vendbanime tjere, do të shifni se nuk ka sigurim, nuk ka sinjalizim.
Në çdo moment mund të rrezikohet nxënësit jeta. Pastaj, nuk ka trotuare të mjaftueshme për nxënësit. Ndikon në cilësinë e arsimit. Nuk ka, domethënë, siguri, nuk ka qëndrim tërditor për fëmijët dhe edukim më të hershëm për fëmijët, prindërit e të cilëve punojnë. Jo çerdhë, u flas. Shtesa saj në proporcion me numrin e nxënësve, komuna e Sarajit ka nevojë minimum edhe për 3 çerdhë. Edhe për të njëjtën që ekziston, procedura ka shkuar më shumë se 6 vite. Domethënë për të bërë 2 edhe 2 çerdhë do duhen edhe ndoshta edhe 7 mandate ose 3 mandate për të realizuar 3 çerdhë. Do të keni sërish mundësinë e fjalës. Atëherë zoti Bexheti sigurisht se një vend të posaçëm edhe infrastruktura arsimore dhe arsimi zënë në programin tuaj. Sigurisht që zënë vend të rëndësishëm, pasi që tani më komuna e Sarajit për është pranu gjenerata e dytë e nxënësve në shkollën e mesme, dhe sigurisht që shumë punë janë bërë në pjesën e arsimit. Për politizimin do që t'i bëj rehat, ndoshta e kanë në munges të informacionit gjithësisht detyrimit ligjor, nuk mund të pranohet kuadër, kandidat jo adekuat, se ligji e blokon edhe me dasht të bësh paraqitje. Këtë segment të hekim, në me dhe nuk është ashtu, ka disa vite që funksionon në konkurs publik. Çdo kush që paraqitet dhe që është adekuat, ai është obligim, detyrim ligjor që edhe pranohet. Nuk ka, kjo është, ka dikut 5 vite që funksionon Republikën e Maqedonisë dhe në komunat kuadrët Republikës Maqedonisë, në me dhe kjo me siguri ka të bëhe si munges informacioni që kolegët kandidat nuk e kanë, të sfera e përmirësimit të kushteve, gjithsesi se është punu dhe ne jemi mirënjohës në bashkëpunim edhe me donator, investitor, privat që kanë shprehë dëshirë që të ndihmojnë, por realisht ne tani më kemi kriju kushte, ka sallë sporti komune Sarajit, ka shkollën e mesme, mos harojmë në rast që nuk është djeg shkolla, është djeg sala e sportit dhe një pjesë, pjesa tjetër është e rregullume, ka mbetë edhe sala e cila është zotim publik i imi dhe i bashkimit demokratik për integrim që do rregullohet. Edhe ajo, ne kemi dëshmuar që dim të rregullojmë. Dy shkollat fillore u dogjën të dia të rregullum. Shkollë për boshnjak të objekt foli, ndërtojmë në Ljubi, do ndërtojmë edhe për shqiptarët Ljubi, objekt shkollor që të mësojnë, dhe gjitha infrastrukturat konform ligjeve ekzistuese, prej blok dotacioneve për mirëmbajtjen dhe pjesës tjetër të investimeve kapitale në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe institucione tjera ku mund thithën mjete dhe nga buxheti bazi i komunës Sarajit do ken zotohen publikisht se do ketë një theks rëndësishëm arsimi, pasi që është perspektiva e jon në përgjithësi si kom, po edhe për ne si qytetarë të komunës Sarajit. Atëherë, kalojmë në një fushë krejtësisht tjetër, e që është shumë e rëndësishme, është një problem global, kushtet e ambientit, ekologjia. Sigurisht se ne thamë se komuna e Sarajit karakterizohet me pasuritë natyrore, qendra për rekreacion, për çdo vit vizitohet nga vizitorë të ndryshëm. Si do të përballeni me këtë çështje, me kushtet e ambientit, deponitë e kështu me radhë? Vetëm dëshirë. Mendoj se vetëm një dëshirë për punë dhe për organizim më të mirë mund të arrijet ajo. Ne si komunë në Saraj funksionon që nga fillimi ndërmarja publike komunale, e cila duhet vjet në shërbim. Duhet të kryoj para kushte normale çdo vend banimi që mbeturinat të ketë ku të hidhen. Ne për fat të keq kemi kësi situate ku kompetencat që edhe obligimet që ka me lidh me ligj komuna, menaxhimi me komunën dhe ndërmarrjen publike nuk i bën, po i bëjnë organizata të ndryshme jo qeveritare për ambientaliste. Kemi karakteristika dy fshatra, është Bojana dhe Suare e Poshtme. Atë që nuk e bën në mënyrë të organizume, që e ka dhe obligim kryetari i komunës me ekipën menaxhuese të vetën, e bëjnë qytetarët në organizim të vetë.
që të jetë mëkati edhe më i madh. Ne kemi shembuj që organizata ose menaxhuesit e komunës mbeturinat nuk i hudhen atje ku duhet i hudhen, por i hudhen në për deponitë e egra. Kryus të deponive të egra nuk janë qytetarët, kryus të deponive të egra janë vetë institucioni komun, vetë institucioni ndërmarja publike komunës. Ne kemi pas rast në vendbanimin sularet poshtë, në nërmjet sularet poshtë, në sularet sepër, që organizata komunale dhe kanë dalë ambientalistët dhe kanë bloku mjetin që duke hedhur mbeturina, pështiru dhe policia dhe shë intervenu dhe ka një asimir, po me të vjedhë me prapë kullën. Një qasje serioze për mbrojtje në ambientit, kam ekip, kam përvoj, kam mënyrën se si da bëj, edhe nuk dhe tjetë aspak problem që mbeturinat spaku më të hudhen atje ku duhet. Ne si komunë në qytetin e Shkupit e kemi drislëm, se të hudhen rrugëve. Prap dhe ta përmendja, është turp edhe për ne si komunë, të lejot kjo që lejot tani, matka, e një horë në suaza maqinonës, nësë më ndërpren, ndërpren, atë, nuk e ndërpren, mu më ndërpren, të lutëm. Lutëm, korekcija dhe në fund. Kemi Sarajn, qendrën rekreative, kemi edhe qendrën rekreative liqenin të resë. Ata resurse nuk shumë zonë, ata kush ka faj, zoshtë e malë, por që se vetë nuk kemi interesë, nuk i bëjë. Nuk do t'ju ndërpres, deri sa ta rumbullaksoni fjalin, me gjithatë kur rumbullaksoni fjalin, është mirë që t'i përmbajemi kohës, nuk duhet t'jem korekt me të gjithë. Urdhëroni, zotri Ilema. Ekologjia po ashtu është një segment shumë e rëndësi, që është direkt i lidhur me vetë shëndetin tonë, cilin shumë pak i japim rëndësi. E kundër të duhet të ndodhë që, para se gjithash, kjo gjë duhet jetë piknisje e vetë banorve, edhe duke kaluar në institucionet, si që është komuna, apo të themi më gjërë në për bizneset që paka shumë ekologjin në Saraj e kanë poshtër shumë themi grupacione, njerës që nuk e mendojnë të armen apo pasohet e asaj që veprojnë gjatë kohëve të ndryshme, pra shqie se bëhen grumbullime të deponive, si që thadeve të sefa, të egra, apo jo pasërtia e duhur në nivelin që duhet të kemi të paktën në atë komunë. Qëfar duhet të bëjmë? Pikës e pari është menaxhim, ashtu si që duhet, apo themi një elaborim të asaj si që është duke punuar dhe ka punuar ekipin në pikat e planit punës, regullimi dhe pastërtimi i pikave qendrore, si që është themi Saraj, rruga, qendrat e tjera, rrugicat nuk mund të nalim vetëm në Saraj, po janë edhe vendbanime tjera për dhe Sarajet, ku edhe aty janë gjenjet kaotike në mënyrë ashtu të pa kontroluar njerëzit veprojnë dhe ku të duan e kryojnë një deponit e egrë. Pasërtia e dy lumeve që janë një gjë shumë më mrekullueshme në Saraj që kalim treska dhe vardaj në anë tjetër, delet një ato dy lumin, gjërat e ndryshme, është një situatë me të vërtet që as pak nuk mund të menaxhohet, as nga struktura e komunës, po as nga vetë banorët. Për pjekja ime do t'jetë që pikniset duke filluar nga struktura e vetë komunës, që do t'jetë kryesore për këtë punë ekologjin, edhe me takimet të ndryshme me vetë banorët që të pak të ndaruim. Atër, zotë Bakiu, në këtë drejtim, sigurisht se... Kompetenca e komunës në lidhje me dhënjën e kategorisë, kategorive B, ose i përket aspektit ekologjik të ndërtimit ose të zhvillimit ekonomik, është e vogël, mi gjithat në praktikë kulumtime të regojnë se asë një veprimtarit e tilë nuk ka bërë komuna dhe rejtë tani. Kjo është në segmentin e zhvillimit ekonomik, kompanive, realizimit të veprimtarisë ekonomike. Me gjithat problemi që i hasën, banorët e komunës e rajtë dhe teritori në përgjithsi është egzistimi i deponive të ndryshme. Dhe kjo është si rezultat i menaxhimit të ndërmarjes publike për pastrim. Atje egziston një kaos, një qasje jo profesionale në menaxhimin, grumbullimin e ambientit, si dhe grumbullimin e mbeturinave nga anëvistrit. Shpekulohet se punëtorët keqë përdorën u jepën rroga shumë të vogla, kurse nga ana tjetër kontributi dhe pjesëmarrja qytetarëve bëhet në formë
kesh. Në fakt, ajo nuk është spekulim, po është e vërtet. Dhe gjithë ai kapacitet grumbullimit të hollave në vend se të investohet në zhvillim dhe në përmirësim të kushteve, në mirëmbajtje në ambientit dhe grumbullimin e mbeturinave, faktikisht një punë të tillë nuk ka. Ekzistojnë shumë deponi në kuadër të komunës së Saraj, të cilët realisht i disa i bën edhe ndërmarrja publike për pastrim, ekzistojnë deponi për të cilat nuk është përkujdesur kjo ndërmarrje publike, dhe fatkeqësisht nuk ka nevojë për ndonjë argument. Rrugët në komunën e Sarajt, që se ekziston komuna dhe qeverisja aktuale, asnjëherë nuk janë pastruar në rrugë. Ne kemi një plan tjetër të menaxhimit të ndërmarrjes publike, do t'u ofrohet një herë edhe sektorit të biznesit që bashkarisht ta menaxhojnë për të ngritur cilësinë dhe kualitetin e shërbimeve, pastrimin e rrugëve në përgjithësi, si dhe jemi në kontakt edhe me donatorët ndërkombëtar, me sektorët e IPA fondeve për themelimin e një sektori ose fabrike e cila do të spaku, do të mundohemi që të reciklojmë disa nga mbeturinat dhe të cilat do të krijojnë një lloj ose energjie ose benefiti financiar që pastaj do të reinvestohet në territorin e komunës së Sarajevit. Atëherë kaq ish fjala për ju, urdhroni zoti Bexheti në këtë drejtim sigurisht. Unë do vazhdoj, po pa shpifje, si të shpifjoni nga kandidatët, që nuk është ashtu, s'kam nevojë të jem avokati i qeverisjes aktualet komunës, nëse ka rast atill, mirë është ta denoncon në prokurori që mos mbetet në karakterin e gjithë neve një nga njësjesh. Komuna e Sarajt ka problem dhe është i detektuar problemi, për të informu opinionin, ka problem dhe nuk është i vogël si problem dhe do në zgjidhje, fatmirësisht pjesërisht është punu dhe është arrit një zgjidhje dhe që ka kalu në këshillin komunal, feasibility studimi, këshilli komunal i komunës Sarajt ka ulumtu, jemi përcaktu, që e them publikisht, për modelin e Prizrenit, për pjesën e mbeturinave, dhe pjesë e programit tim është modeli i Prizrenit si një ndër qytetet më të pastërta, aty bje edhe qendër për riciklim, që është e hapur në bashkëpunim edhe për me partneritet publik-privat, edhe me koncesion, edhe me vetëmbajtjet komunës. Për këtë formë do bëhet një vlerësim, rivlerësim, pasi që nëse marë mandatin unë kuptohet që jam i bindur që po, do bëhet një rivlerësim dhe njënin nga tre këto koncepte do e zhvillim. Për një ambient më të pastër, gjithashtu jo vetëm dy lumejt kryesor, janë pjesë shumë të rëndësishme të shumë vendbanimeve, lumi prejnë Bojan, Laskarc, Bukovic, Semenish, Djarnaqit dhe që tërthora Zikape dhe Glumovën dhe lidhët me lumin Treska. Gjithashtu duhet është në programin tim që të regulohet. Ky lum që të mund pastaj kanalizimet e këtyre pjesëve të vendbanimeve me stacionet të vogla filtruese të vazhdon të gjindët zgjidhje se ku do filtrohet ai uj. Gjithashtu edhe reka problematike është pjesë e programit në sfilare të poshtme dhe konsideroj se vetëm me këtë dhe me një insistim më të madh të komunës për dy lumejt Treska dhe Vardar të përfundon pasi që krejt qyteti i Shkupit ende nuk është i rregulluar çështja e filtrimit të ujrave të zeza. Kemi një replikë sigurisht nga. Natyrisht se do të shtroj rastin e prokurorit, po pasi që ta marr, domethënë fitoj mandatin dhe besimin e popullit, dhe në qëfëse keni dishim, ja piqim, po ja përështroj direkt. A grumblon të holat në forum kesh? Jo. Jo? Jo. Jo, lutem përmbyllë në ju, që të mund t'jap kundër replikën. Jo, jo, në disa mundësi, që mu do drejtojni me letër, konform një gjithë për qështje të karakterit publik. Për qështje kosë, për shka të kapsinë së dohën. Grumblimi të holave bët kesh, konkretisht në Saraj, dhe unë si qytetar në start me lindëshimit dhe kërkoj që pagesa, dhe shumë qytetarë kanë kërkesat e tila, të bëhet në formë të gjirologaris ose transakcion. Ashtë, në formë gjirologari, për në të betet në ndërgjegjën tonë, ne ofrem një program dhe do punën. Nëse ka rastet atila, unë të inkurajoj që të paraqesh prej sot në prokurori. Atëherë, nëse kemi përmbyllur këtë pjesë, kalojmë edhe një çështje shumë të rëndësishme, sigurisht se veç infrastrukturës, krijimit të standardeve për jetë, një vendbanim, një komunë me rreth 40.000 banor ka nevojë të organizohet edhe në kulturë.
Çfarë intersegment ju do të bëni zotëri se fitim për 4 vitet e ardhme nëse merrni mandat? Nëse fitoni mandat. Shife, pjesa e jetës kulturore në Saraj kuptohet në kulturë, rini dhe sport. Po. Mirë, vetëm është më e precizuar. Jeta kulturore sportive në Saraj, ne si pjesë, si komune, qytetit Shkupit, nuk fillon edhe mbaron vetëm në Saraj. Sinqerisht e them se mund të bëhet shumë, për shkak se Saraj ka vetëm një infrastrukturë të mirë, të cilën për mu e paspjegueshme pse nuk menaxhohet si duhet, stadiumet të cilët janë klubi futbolistik Saraj, cili ishte rinia e Sullarës, rinia klubi, edhe stadiumet si infrastrukturë për zhvillimin e futbolit nuk menaxhohen si duhet, ne kemi një ndër stadiumet të cilët është ndërtuar me një kohë, herët, më nuk pranim ndërzimin, nuk bëhet, nuk menaxhohet, është u prish. Stadiumin Sullarët poshtë. Nuk flasim për zhvillimin e sportit në aspekt në sporteve tjera. Kemi traditë në mundje, mund të zhvillohet edhe sportet tjera të cilët janë në programet e edukatës fizike në shkollën fillore, mirë po, largë jemi asaj. Ki staf menaxhues, nuk du të jem kritizer, i cila nuk jep asnjë efekt, mirë po, largë jemi asaj që duhet, që ka nevoj populata dhe duhet të bëjë. Kam ekip, kam sportista, kam qenë edhe unë futbolisti një kohë, di si ta bëj më së miri. Nuk duhet shumë mjetë, duhet dëshirë, duhet dije, edhe ajo arrihet shumë lehtë. Kemi shoqëri kulturë artistike dhe melosi edhe rrethi është i pasur me ato. Në vendbarime, mirë po, nuk ka interes ose nuk aktivizohen resurset të cilët mund të kontribuojnë për një mirëqenie, për një jetë më të mirë kulturore, kulturës bavitëse, për mbajtjen, animimin e popullatës të rive dhe ashtu me radhë. Kam ekip, kam njerëz të kulturës, të sportit, ndërtat jam edhe veti sportist, futbollist, mund edhe do t'i lëvizim punë nga ajo, do të bëjmë atë që duhet bëhet. Faleminderit. Urdhëroni zoti Ekonomia. Po, edhe kjo është një gjë që duhet diskutohet, por arsyeja e kohës e ban vetën. Piknisja e këtij segmenti, domethënë kultura, sporti dhe rinia, që të tre lidhen së bashku, që nuk do të thotë se kultura është lidhur vetëm për rinin, por në komunën tonë pak është bërë mbështetja edhe pak është bërë stimulimi i këtij drejtimi, i këtij segmenti. Mos shkojmë vetëm në kritika. Më duket se i tërë këtë debat vetëm kritikat. Kritikat i din vetë elektorati, sovrani që në fund do të tregon sa kanë qenë të punuar dhe jo, po unë do të them në këtë gjë, se në pikpamin e kulturës dhe sportit në Saraj, ku kemi mundësi dhe resurse shumë të mira që të veproj dhe të lullëzoj kjo dek, duhet të jemi koeficient dhe të vetëdijshëm. Këtë rini, ta instalojmë në pjesën e kulturës dhe sportit, e të mos alon të largohen në segmentet tjera, edhe mënyra se si, dhe të thonë, duke njësën nga struktura komunale, nga organizimet e sektorëve që do të, më një speciale do të miren me sportin, në gjithë degën e, të themi, komunën e Sarajit me vendbanimet e tyre, që të jenë aktiv në gjithë kuptim, qoftë në sport, qoftë në kulturë, të themi shoqatat kulturë artistike të miren me këngë folklorike, të mos humbet, të shterët ajo kulturë që e kemi pas me traditë dhe nuk guxojmë që të lëmë mbas shpinë ato gjëra. Qoftë në festivalet, nga nxënësit, nga rinia, organizimet e ndryshme që nëse këto nuk i simulojmë në mënyrë permanente, rinia jonë do të devion nga e gjithë kjo segment. Kështu që kulturat që, të themi, monumentet kulturore që janë në Saraj, edhe rrethi, pak janë të njohura në mbar vend këto banorët e vetë komunës e Sarajt. Me gjitha ti, të thash, është pak ko që të flitet në atë hapsirën sa duhet të kuptojmë në këtë drejtim. Me gjitha, do të shpalosni diçka edhe ju, zotri Bakiu, nga kjo pak ko që thot zotri Alia. Sporti, fatkeqësisht, as pak nuk ka pas drejtim nga qeverisja në pashme. Mirë po,
Përkundër kësaj kemi pasur rezultate të suksesshme nga sportistë të ndryshëm. Madje edhe kanë marrë në gara botërore dhe kanë rritur një rezultat. Kushtet të terreneve sportive janë katastrofale. Infrastrukturë dëmtuar. Ne së pari do të merrim infrastrukturën aktuale të terreneve sportive në Lubim, në Radush, në Shishov dhe në Sfillare, kurse terrenin sportiv në qendrën rekreative Saraj do të adaptojmë për fushë të atletikës. Ekziston një gjeneratë e re të rinjve futbolistë, të cilët janë të jashtëzakonshëm. Megjithatë, fatkeqësisht ushtrojnë në kushte të mjerueshme. Do të ndihmohet sportit, do të thonë buxheti nga blok dotacionet do të dedikohet, do të rritet që spaku të ketë një lloj, për shkak se investimi është më minimal, nevojat janë shumë minimale për të arritur, do të thonë, suksese të më të tjeshme. Do janë kontaktuar të gjitha ish klubet futbolistike siç Besa, Radusha dhe i fundit klubi futbolistik Saraj, si dhe klubet tjera në Lubin dhe në Shishov, që së bashku të arrijë të jerimi në fushën e futbolit. Në aspektin e kulturës, ne do të ofrojmë partneritet publiko-privat, me qëllim që së bashku me njerëzit të cilët janë të interesuar të kontribuojmë dhe të bëjmë një qendër e cila nuk do të jetë vetëm teatr, por edhe bibliotekë, ku të rinjtë të fëmijët do të kenë mundësi që të ushtrojnë kulturën e tyre, si dhe kulturën e tyre, si dhe funksionimin e shoqatave kultura artistike të kenë spaku një zyrë dhe jo të funksionojmë në formë të ndryshme. Në këtu dua ta gërshetoj edhe turizmi, për shkak të potencialit që ekziston në komunën e Sarajt, ne mund të gërshetojmë turizmin me kulturën, që të tregojmë një hartë, Sarajn të bëjmë një kartë për të vizituar nga turistët të huaj, duke filluar nga vizita tek xhamia me vjetër Husein Pasha në Saraj, deri tek liçeni Matka, Vrella dhe shpella të ndryshme që ekzistojnë në territorin e komunës Saraj, si dhe të ndërlidhin me kulturën dhe traditën që është ndryshme në çdo vendbanim të komunës Saraj, duke nisur nga Bojana, Kopanicas, Raqes, Sfillarja deri në Radush dhe Shishov dhe Gërçes dhe Shishov dhe Krushapa. Do të përgjigjeti fjalën për ju në këtë drejtim. Do vazhdojnë për kushtimi unë për sportin. Në mandatet tona është tërtu fusha e sportit në Lubin për futbol të madh, fusha e tenisit multifunksionale në Shishov, tani në komunikim me gjithë dashamirësit e sportit të llojeve të ndryshme, kemi planifikuar në disa vendbanime ndërtimin e objekteve të tilla. Kuadër të komunës Sarajt është një tradit mbi 10 vjeçare që organizohet olimpiada shkollore, sirisi, u cekt për me i tërhek rinin prej vendeve të ndryshme, jo të mira që mos lakmon ande, kam planifiku dhe më kanë hartu një projekt disa sportistë, dashamirës të sportit, do të kemi ligën komunale, ku do të garojnë në kuadrë të ligës komunale gjitha shkollat dhe do t'i precizoj pastaj, ku taksativisht dhe ju falenderohen publikisht më kanë përgatit edhe draftin financiar se sa kushton mbulimi harxhimeve nga ana e komunës edhe gjithë kjo dhe shoqatat kulturore që e lidha atë ku planifikojmë edhe shtëpi kulture do të shkon me në buxhetin komunal do t'jetë e programuar ashtu si pas ligjit. Dhe paraprakisht në komunikim drejt për drejt, qoftë me klubet sportive, qoftë me shoqatat e pensionistëve dhe të tjerave, kuptohet se edhe në komunë Sarajt funksionojnë edhe këta dy shoqata, edhe për këta, do të thënë, të gjithë do të konkurojnë, do të ketë program të veçantë, do të konkurojnë me projektet e tyre vjetore dhe ad hoc, të cilat do të shpërndahen sipas sistemit meritave. Nëse është një klub futbolli i rangum në një ligë më të madhe, më lart, ka drejt kuptohet ligjia dhe ja mundson apo kriteriumet që të merë më tepër mjete dhe me këtë dojmë të stimulojmë konkurencen për një kualitet më të mirë dhe do vazhdojmë në mirëmbajtjen e gjitha këtyre dhe do më falni për vonesën, vetëm edhe me një marveshje shumë parimore me ndojë ndërbjet sportistëve, objektivi on do tjetë që të kemi një teren kryesor përveç disa tereneve fushave të sportit për zhvillimin e ndeshjeve që sportistët tonë do t'i bëjnë. Keni replik? Apo se duhet t'a përbil, ka që kishmi, jemi në fund të emision? Nuk është replike, po gjatë mandatit të qeverisjes,
edhe bekimit edhe blerimit, kanë ekzistuar disa klube futbolistike, po fatkesisht nuk janë shuar ata. Dhe është treguar jo seriozitet, as pak ndihmë. Ata arritën suksese, rezultate të mira nga ra të ligës së tretë në kuadër të nivelit republikan, megjithatë mungon ta asistenca konkretisht e komunës për të arritur rezultate dhe fatkeqësisht ajo u shua. Ofrohet një kundërpërgjigje si se dua ta përmbyll emisionin për shkak se kaq kishim për hir të opinionit se nuk jam edhe për nga karakteri i tij, le të vlerësojnë opinioni. Ka shumë fakte të kundërta prej asaj që i thot, për korrektes edhe të bashkëbiseduesve, edhe të kolegialitetit këtu në emision, ka vendime komunale. Zoti Bishetit do t'jap tani nga një minutë, do të keni të si drejtojni klubet sportive, po asnjë kryetar komunale nuk mund të ketë përgjegjësi nëse klubi eliminohet nga një ligë, kalon në tjetrën e kështu me radhë. Ata kanë kryesitë e veta, kanë kuvendet e veta, e komunës është vetëm që t'i shtyt, t'i ndihmon e kështu me radhë, po nuk dua shkaku. Me që jemi krejt në fund të emisionit, do t'i drejtojni votuesit të komunës së Sarajit nga një minutë, sepse duhet ata t'ju votojnë. Urdhroni. I kisha lut votuesit të më përkrahen se kam kapacitetin njohuri përvoj që ta bëj komunën ashtu si duhet të bëhet. Premtoj votuesit se prej atë ditë që të marr, do të thotë 16 tetor, menaxhimin me komunën, gjithçka do të ndryshojë nga ajo që është sot. Parë në gjë që të bëj me njerë të ditën e hanë, është transparenca e harxhimit të mjeteve materiale të hollave të komunës, duke e bë një, duke e lidhë zhiro logarin e komunës të ura e hekurit Sarajt, ku popullit gjithë moment të shofë se ka vinë të ne, është përfitu një bindje, jo vetëm Sarajt, po edhe më gjërë, se njerëzit me politikë miren vetëm për interese personale, vetëm për të hinjë dhe për të vjedhë dhe për të qujet luksi, ju garantoj se asgjë nga ajo që e kam arrit nuk do të ndryshojë të shohin vet. E them më njëherë, një situatë në gjendje ekonomike ku gjendemi nuk do të ketë fukara, nuk do të ketë njerëz që do të pësojnë për bukë. Personalisht do të angazhohem që ajo të eliminohet, do të bëj çmos që të jem në asistencë të atyre. Dhe definitivisht, atë kërë që e kanë blejt 450.000 euro, s'ka shkam duhet në të marrin me vete në të vitë. Zoti, e kremë Malia, pse duhet të abesojnë arkën e komunës qytetarët? Është shumë e qartë për deri sa kam dalë kandidat për kryetar komunës Sarajt, me vizionin që edhe ashtë pak më herët, edhe me ekipin e punës profesioniste, me një piknisje të asaj që vetë fjala Perëndia e donë të mirën e jo të keqen. Edhe në këtë rast, ne jemi të përkrat të mirës e jo të keqes. Nëse gjerë tani, gjithë të këqia e nëmruar, edhe u treguan aty këtu, kjo do tjetë slogani ma me vend dhe ma i qartë. Me dije dhe guxim, për një Saraj shumë ma të mirë. Kush e donë këtë, mund të jetë votën. Fjala për votuesin, zoti Bakiu. Okay, të nderuar banorët të komunës së Sarajt, profesionalizmi dhe ka munguar në menaxhimin me komunën. Unë e di se në të punësuarit e komunës ekziston një pjesë dërmuese shumë e madhe, të cilët ja dëshirojnë të mirën edhe komunës edhe banorëve të Sarajt. Megjithatë, janë uzurpuar dhe nuk kanë qasje për të ushtruar detyrën e tyre. Unë garantoj se do ta çlirojmë vetëm për të mirën e banorëve të komunës Sarajt. Duke në dëshmuar qeverisje të mirë, transparencë dhe bagazhin tim profesional dhe akademik do të vjen në disponim të banorëve të komunës Sarajt. Do të aktualizojmë këshillin komunal, do të da vendosim në funksion të kontributit bashkarisht me qytetarët, duke i kyqyr ato edhe në mbledhjet e këshillit komunal, duke diskutuar për problemet dhe hallet të tyre, që së bashku të fillojmë një jetë të re në Sarajt. Atër, zoti Bezhiti, fjala juaj për votuesin e komunës Sarajt. Faleminderit. Me gjithë respektin ndaj votuesve të komunës Sarajt, me mburje dhe krenari, kërkojmë mandat për të qeverisur me komunën e Sarajt, me arkën e komunës Sarajt për mandatin 4 vjeçar, duke ndar bindjen e përgjegjësisë më të madhe se të gjithë, me gjithë ata që kemi komunikuar para fushatës dhe tani gjithë shprehim gatishmërinë,
se ka ardhë momenti i një zhvillimi më të hofshëm të komunës Sarajt dhe kemi dijen, kemi guximin, kemi kapacitetet bashkë me administratën komunale, këshillin komunal, me gjitha sferat e interesit që veprojnë në komunën Sarajt dhe unë jam i gatshëm t'i prej këti procesi bashkarisht me gjithë mendimtarët e këti kësa ideje që Sarajn të bëjmë sa më të zhvilluar, sa më të fuqishme dhe në çdo kohë dhe jem në krye që t'i prej këtyre proceseve dhe bashkarisht vendlinjen tonë të bëjmë ashtu si që dëshirojmë vetë dhe si që janë mundësit reale konform parashikimeve dhe programeve që i kemi para pa. Të nderuar mesafir, edhe pse ndoshta nuk kemi arritur gjitha problemet i prekim që janë me interes për banorët e komunës së Sarajt, megjithatë minutat për këtë emision ishin kaq, jemi në fund, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij debati, ndoshta sadopak kemi ka prekur zëri juaj, ka prekur do të prekte banori i komunës së Sarajt. Unë edhe një herë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij debati televiziv. Teleshikues të nderuar, kaq kishim për sonte, mirëmbëçi deri në emisionin e radhës.